Domethonë edhe meshkujt edhe vajzat që kërkojnë vetëm parën, domethonë në momentin që e shikon vetëm parën, ai ose ajo ka me ta ble lirin, kanë me fillu masi pak knaqësi tuja, mandej kanë me fillu konfliktet, e prap ka me pas konflikte. Prandaj mirë ka edhe, më fal, Ema. Ema, që thot që njerë dush mu forcu vet, me qenë me edhe me Me qenë kërku, vet, me ma qitë do bonus është. Standarde, mi qitë do standarde, që edhe partneri ose partneri mi pas njëjtat standarde. Kjo mendoj që, po edhe këta meshkujt duhen mi njoft vajzat që kërkojnë kushte. Ti s'ki kur gjohe po shkon pinjek një që kërkon kushte, çka pinjek ato, çka po pret pisaj? Që ka me të pranu ty, jo. A di, duhet pak mi njoft çka kërkon një vajzë ose një djalë. Ose e kundërta, apo kupton? Po. Do thonë, krejt është individuale, po gjithmonë duhet në takim parë ose në bisedë i duhesh me ditë pak a shumë çfarë standarde ka personi tjetër, çka kërkon pi jetës, çka kërkon prej teje. A është materialiste, a nuk ka materialiste, a don.